përkundër kërkesave të një pasnjëshme për të takuar me ministrin Arben Vitia, ky i fundit nuk pranon të dalë, derisa sigurimi specializantëve po u kërkon të largohen nga objekti. Kryetari Këshillit të Specializantëve, Arianit Zajmi, tha se janë duke kërkuar të respektohen të drejtat e tyre. Ato janë që çdo kujdestari të paguhet në përputhje me ligjin e ri të pagave dhe që kujdestari të cilat nuk janë paguar drejtasht të dalin ashtu sipas ligjit të ri të pagave, se për shkak që ekziston një kategori e specializantëve me subvencione që kanë kujdestaruar nga muaji i shkurt dhe nuk janë paguar asnjë cent për çdo kujdestari që ata kanë bërë. Edhe kërkesa e dytë e jona është që vendimi i ministrit të shëndetësisë për detyrimin për pagesë të vitit shkollimi specialistik 500 euro për specializantët nga Kosova dhe 1000 euro për specializantët jashtë Kosovës, ky vendim të anulohet. Derisa këta të fundit po punojnë më të tëra në kujdesari, por pa pagesë. Tani më thonë se është bërë pa përballueshme, pasi shumë nga ata mbajnë edhe familje. Tani jam këtu pas një kujdesarie 24 orëshe, e cila sot do të ishte me rrugës se isha në shtëpi dhe të pushoja dhe do të delja të protestoja në rrugë, mirë po kjo kujdesari 24 orëshe përkundër lodhje, stresit e vazhdushëm, palve të shumë të atë pacientve, nuk me paguat as një cent. Po ashtu sekretori i përgjithshëm, dje kanë qenë edhe mediat, a i tha sepse nuk jeni në vendin të në të punës, na i të reguam se prej 10 denimit të shkua pauzës, dhe këtë kohë të pauzës e shfryzujna për të drejtat tona, mirë po ashtu edhe nëse nuk është pauza, të drejtat ndërkombëtare, të gjitha konventat ta garantojnë me ligj, në të gjitha vendet demokratike që protesta është e drejtë legjitime, prona përfryzojmë një mjet tonin demokratik për mi arritë qëllimet tona. Nga Ministria e Shëndetësisë thonë se janë në fazën e fundit të përgatitjes së bazës ligjore për kompenzim të kujdesarive të mbajtura. Specializantët me rastin e nënshkrimit të kontratave të shkollimit specialistik nuk është parapar kompenzimi dy kujdestarive, por vetëm përmbushja orëve të përcaktuara për specializantin. Me qëllim të adresimit të pagesës së kujdestarive, Ministri i Shëndetësisë ka nxjerrë vendim për kompenzim, por kjo çështje do të rregullohet me kontrat ku edhe janë në fazën e fundit të përgatitjes, në mënyrë që të krijohet baza ligjore për kompenzim të kujdestarive të mbajtura. Ndërkaq këta të fundit thanë se nuk do ndalen së kërkuarit të drejtat e tyre, të cilat u takojnë.